Në vitin 2014, maternitetin në Preshev do të jetë gati, kështu që nënat shqiptare më nuk do të mbledhin spitaleve të Vranjës. Këtë ka konfirmuar kryetari komunës së Preshevës, Ragbi Mustafa, gjatë inspektimit të punimeve. Sipas Mustafës, faza 2 ka kostën e 58 milion dinarve. Projekti fazës së dytë kushton plotësisht 58 milion dinar dhe tani më vetëm kanë filluar punët me një intensitet konsiderueshëm, duke pritur që gjen mbarim të vitit rrjedhës të përmbyllën punët arkitektonike, ndërtimore dhe ato të infrastrukturës. Tani më e gjithë infrastruktura do të jetë nëntokësore dhe nxemjes së objekteve të mëparshme të shtëpisë shëndetit, madje edhe maternitetit, edhe objektit të ri të shtëpisë shëndetit për nevojat të praksës përgjithshme. Dhe në këtë drejtim konsiderojmë se intensiteti i treguar në fillim i punëve nga ana punëkryesit Sloga Construction e Kragujevcit për fazën e dytë premton që gjen në mbarim të këtij viti të përmbyllen të gjitha punët. Ndërkaq me zhvillimin e punimeve është prerur i kënaqur edhe drejtori i mantileve të bardha Bujar Zulfiu, i cili thotë se në këtë fazë do të krijohen kushte shumë të veçme për stafin shëndetësor. Punimet kanë arritur në fazën e dytë ndërtimit të pjesës së dytë të maternitetit. Në pjesën e dytë përfshihet kapela, kuzhina, nxemja do të rregullohet komplet e rrethët vetë në përdorim dhe asfaltimi i sipërfaqes së oborrit. Ku pritet të përfundojnë punimet? Punimet pritet të përfundojnë në fund të dhjetorit, në fillim të janarit besojmë se do të kryhet projekti i maternitetit faza e dytë. Kryetari Mustafa gjatë vizitës së sotme ka konfirmuar se delegacioni i progresit europian ka ndarë 250.000 euro për pajisje teknologjike. Për krahë kësaj është duke u zhvilluar dhe faza e tretë e maternitetit që kushton jo më pak se 250.000 euro. Është fjala për pajisjet që duhet të vendosen në brendi të shtëpisë shëndetit në objektin e vjetër për nevojat të maternitetit. Dhe këto pajisje teknologjisë së lartë do t'i finansoj në plotni progresi delegacionit europian. Kanë filluar tani më procedurën e prokurimit publik ata dhe në këtë drejtim presim që edhe kjo fazë gjenë në mbarim të mujit në ndorë të përmbyllet dhe të furnizohet me pajisje të nevojshme materniteti në kuadrë të shtëpisë shëndetit Preshev. Dhe në këtë kontest mendojmë për vitin e radhës të filloj se funksionuri një projekt cilin jemi duke pritur për vitet të tëra me radhë. Materniteti është një projekt jetik për gjithë shqiptarët e lugjen së Preshevës, pasi do të krijohen kushte shumë më të mira për të gjitha nënat shqiptare, të cilat deri tani si destinacion më të frekuentuar, kanë pas maternitetin e Vranjës.